Vijon të jetë në rritje numri divorceve në Kukës, ku si pas të dhënave, nga muaj janar dhe në shtator, janë regjistruar 120 kërkesa pranë gjykatës. 49 prej tyre kanë përfunduar në zgjidhje martese. Avokatja Aurora Guska thotë se faktor kryesor mbetet emigrimi, si dhe kushtet e vështira sociale-ekonomike. Është një numër i lartë i divorceve të familjeve që kanë fëmijë. Shkak kryesor është emigracioni. Problematik për gjykatën dhe për vetë bashortët është se kujt i takojnë fëmijët për rritje dhe edukim. Këtu hyn roli i psikologut, i cili përcakton se kujt duhet i lihen fëmijët. Sipas referimeve nga shërbimi social i bashkisë së këtij qyteti, rastet e zgjidhjes së martesave vijnë më së shumti për shkak të dhunës në familje.